Në jetën reale, Aldo Imera 25 vjeç, njihet si një iri vetmitar dhe i mbyllur. A jetonte në firmë mes dy prindërve të ndarë dhe kush është afër tij, e di lidhjen e fortë me kompjuterin. Në jetën virtuale, ai quhet Kubanezi, pjesë e një rrjeti hakerash prej 10.000 anëtarësh. Por si çdo hakerues në internet, dhënat e tij nuk ekzistojnë. Ai nuk ka Facebook dhe as llogari tjetër me këtë emër. E vetmja foto është ajo e disa viteve më parë, përpara se ai të ishte 20 vjeç. Në një faqe ku komentet më të shumta i merr nga Ukrainas. Djali nga Fieri e nisi hakerimin duke thyer pasuorde në Facebook për të përfunduar në një grup ndërkombëtar të krimeve kompjuterike që vidhte Bitcoin me vlera disa milionshe, karta krediti dhe llogari bankare. Por emri Aldo Imera u bë i njohur për policinë vendase gjatë goditjes së grupit AHG, Albania Hackers Group, i cili solli jo pak shqetësim në atë kohë në bllokimin e serverave të institucioneve shtetërore dhe mjaft shoqërive private. Por ky arrestim duket se më pas vetëm sa e perfeksionoi talentin e hakeruesit Ymeraj, që sipas kësaj skeme rezulton të jetë mes 36 anëtarëve të grupit ndërkombëtar Infraud We Trust, në mashtrim ne besojmë. Aldo Ymeraj u prangos teksa po pinte kafe në një lokal në Tiranë për llogaritë një fletë arresti të lëshuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që drejtuan njëkohësisht një operacion disa shtetesh për të goditur hakeruesit që besohet se kryenin krime kompjuterike që prej vitit 2010. Grupi ku Aldo Imera ishte pjesë ka mundur të vjedh 530 milion dollar, që përvetësoheshin përmes shitjes të dhënave të vjedhura, të kartave të kreditit. Por i riu nga Fieri që prej arrestimit nuk ka thënë asgjë për autoritetet shqiptare, ndërsa pritet që ai të dorëzohet drejtësisë amerikane. Grupi mendohet se është themeluar nga 34-vjeçari ukrainas Svatoslav Bondareko, i njohur me nofkën Rektori,